Historia e flamëve, i Vlorës nuk ekziston. I Lushnjës u gjeti krisur, nga Leonard Feisi. Këngën e Kongresit, Këngën e Kongresit. Batuta hapëse e këtij shkrimi është këputur nga filmi Koncert në vitin 36, i regjisorit Semir Kumbaro. Por sot mund të qëndronte edhe në një tjetër ligjërat. Flamurin e Kongresit, Flamurin e Kongresit. Sepse në memorien kolektive që prej kohës së shtetformimit, na mungojnë disa elementë themelorë dhe akti pavarësisë është një prej tyre, fjala vjen. Por edhe flamuri 1912-s nuk ekziston. Dhe nëse ka fatkeqësi për një popull, padyshim që dhe kjo renditet ndër më të zezat. Për të qeshur e për të qarë historia jonë me simbolet që në shtetformim, atë ditë që Ismail Bey Vlora ngriti flamurin e pavarësisë, për shans të keq aty rrotull nuk u gjet asnjë fotograf që të fiksonte çastin më kulmor të Shqipërisë. Përmëtej akti nënshkrimit nuk duket se në çfarë sunduk u fut e nuk doli më. Pastaj vjen flamuri për të cilin, si në legjendat e mesjetës e hershme, ka një tre versione. Jo erdhi nga Bukureshti, jo e solli Syriaj nga shtëpia, jo e qepi Marigoja me ca gra të tjera. Po dhe ai nuk dihet se nga përfundoi. Dhe kështu, 28 nëntorit nuk i mbeti as nami as nishani. Flasim për atë të vitit 1912, se sa për vitin 1443, armët e Skënderbeut i ruan një muze në Vjenë. Por të vim tek historia e ditëve të sotme. Flamuri i shkaravitur dhe i keq trajtuar gjithashtu mund të ishte një tjetër humbje kujtesës. Por jo. Sa herë ja kemi hedhur paq. Ai u restaurua nga një prej restauratorëve më të mirë në Shqipëri, Frederik Stamatit. Viti 2020 përkon me vitin e 100 të Kongresit të Lushnjës. Sa për një uri fillestare, Kongresi i Lushnjës i zhvilloi punimet nga 21 deri 31 janar i vitit 1920. Ky kongres mori vendime të rëndësishme politike. Ai hodhi poshtë planet e konferencës së paqes në Paris dhe u shpreh për mbrojtjen me çdo kusht të tërësisë dhe pavarësisë së plotë të shtetit shqiptar në kufit e vendosur nga konferenca e ambasadorëve në Londër në vitin 1913. Gjatë punimeve të tij, u miratua një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë, si dhe u zgjodh Këshilli i Lartë prej 4 anëtarësh që do të kryente funksionet e kryetare të shtetit. Por u zgjodh gjithashtu dhe një këshill kombëtar me 37 veta. Kryeministri u emërua Sulejman Delvina, kryeqytet Tirana. Pra ishte një kongres shumë i rëndësishëm, po të kemi parasysh se nga nëntori i vitit 1912, kohë kur u shpall pavarësia deri në janarin e vitit 1920, Shqipëria lundronte në ujërat e turbullta të një kënete. Herë si principat kushtetuese, herë si provincë, tokat e së cilës mund të vazhdonin të udhëroheshin fqinjve. Gjatë 8 viteve të para të pavarësisë, Shqipëria nuk stabilizohej dot as me kryeqendrën e saj, ku ca ditë qeveria qëndroi në Vlorë e ca ditë të tjera në Durrës. Por Kongresi i Lushnjës vendosi që administrata të shpërngulej në Tiranë. Fal këtij vendimi, Tiranën vazhdojmë ta kemi edhe sot e kësaj dite kryeqytet. Kongresi i Lushnjës pati edhe flamurin e vet, një flamur i cili për një kohë të qatë ka qëndruar i pa ekspozuar. Flamurin e ka pasur adetari Veli Vasjari, i cili e ka çuar në ndërtesën ku bëheshin punimet e Kongresit të Lushnjës. Pas përfundimit të punimeve, e mori përsëri në vitin 1998. Ai e dhuroi në Muzeun Kombëtar. Më pas, Muzeu Kombëtar e ruajti në fondet e veta, ndërsa me ndryshimet ai kaloi nga një institucion në tjetrin dhe ky flamur mbeti në fondin etnografik. Flamuri historik i Kongresit të Lushnjës u zbulua në vitin 2011 nga Ariola Prifti, e cila në atë kohë ka qenë përgjegjësia e fondit etnografik ku ruaj flamuri. Më sqaron Frederik Stamati, i cili i shton se ka punuar intensivisht 4 muaj për restaurimin e këtij flamuri. Padyshim, festimet me rastin 100 vjetorit të Kongresit të Lushnjës nuk do të kishin shumë kuptim nëse në vend të flamurit origjinal do të kishim një kopje të tij, prodhim industrial apo për më keq se kaq, një flamur shqiptar por mall kinez, si ata që krijuan skandal ca vite më parë. Si zakonisht, kur punët nuk ecin dhe gjërat me vlerë i gjejmë në koshin e mbeturinave, e kemi si parim që fajin t'ia hedhim shtetit, qeverisë, strukturave përgjegjëse. E të tjera si këto. Por në këtë rast, pavarësisht kësaj, ka edhe një aspekt që nuk ka lidhje thjesht me mirëmbajtjen nga ana e strukturave të një flamuri simbol. Gjithsesi, falduar vetëm mjeshtrit Stamati dhe specialistes tjetër Migena Tibra, flamuri i krisur u restaurua dhe doli në tretë. Dhe më në fund, na duhet të gëzohemi me një lajm të tillë, sepse duam apo nuk duam, veç gjuhës, është edhe flamuri ai që na bashkon si kombë.